Qytetarët duhet të kenë kujdes me ushqimet, si zakonisht me ata të cilët janë të konservuara, ushqimet e nxehta dhe ushqimet të cilët nuk janë të ruajtura në temperaturat të duhura. Në këtë kohë, sipas Gazim Nuredinit, kryeshef në ndihmën e parë, qytetarët duhet të kenë kujdes nga ushqimet të cilat i konsumojnë, pasi në këto temperatura mund të marrin shumë shpejt helmime dhe do të kenë pasoja në organizëm. Dhe me thonë të gjithë personat ose njerëzit të cilat konsumojnë ushqim, më së pari dhe me thonë duhet din ku e marrin ushqimin, mandej në që mënirë përgatitet ushqimin, më thonë edhe si kujdeset për ushqimin, më thonë ku ruhet. Se përket përgatitjes ushqimit dihet se më të rrezikshme ose që shkaktojnë sëmundje të sistemit gastrointestinal, janë dhe me thonë më së tepërme janë vezët, produktet, dhe me thonë edhe ushqimore që bëmë prej vezëve, gjithashtu është edhe mishi ngrirë, i cili, dhe me thonë, nëse nuk është i përpunuar në mënirë teknike si duhet, sigurisht se do të kemi pasoja të ndryshme në organizmin e njeriut. Sipas Gazim Nuredinit, personat të cilët janë duke agjëruar duhet të kenë kujdes që të mos ekspozohen në diell dhe gjatë darkës të mos konsumojnë shumë ushqim, edhe atë yndyrë të mos përdoret, por të përdoren sa më shumë lëngje. Sa përket tani ditëve të Ramazanit, normalisht se një numër i madh i pacientëve me siguri se nuk do të munden të bëjnë pjesë mendoj agjërimit. Ndërsa njerëzit tjerë të cilët do të agjërojnë, ato do të kenë kujdes për arsye, më thënë mos konsumojnë ushqim, do të thënë të tepruar gjatë darkës, sigurisht, do të thënë më pak ushqim edhe më tepër me lëndje. Ndërsa gjatë ditës, do të thënë mos të jenë të ekspozuar në diell. Nga ndihma e parë, gjithashtu bëjnë apel që qytetarët të kenë kujdes edhe gjatë kombinimit të ushqimeve që të mos marrin helmime.